Ora, nëse s'ka mundësi financiare me pagu avokatin. Po, mes të mbetet pa përgjigje dhe kja pyetja e avokatës. Po, ju që zhvetoni. Mundo, që më të shumë tregoj. Se në avokat qatë zanot e kemë, po, qka Pola i ka orë dhe ka pa di tjetëri, a i shkën nuk ka mundësi, a i 100 euro nuk i ka me pagu avokatën. Po, ty bashkërtet nuk kanë mundësi financiare. Kemi një fëmijë që duhet tjetoj, ka nevoja përdiqme, mund tjetë në shkollë e të tjera. Në këto raste nuk mund të lirohet një bashkëshorti si munges, si pasoj e mungesis mjetët financiare që mos paguaj alimentacion. Përshka këse detyrimi pages borën nga ligji. Në këtë ras, gjykata cakton një shumë, mos provo që e administron. Pastaj mbetet në procedurën tjetër përmbaruse që ti inkasohen këto mjetët nga pola e padinë. Ose edhe prej familjarve të personit mundet më manë, pas vijes të rashegimore. Po mundet edhe në kjesë. Pa avokatja tha nuk ka mundësi financiarë dy përrendë, po ne orientova përgjigjin këtë aspekt. Aja është tem tjetër kër kërkohet nga persona tjerë. Jeti kur tha avokat i shkatë, në tharë qka nëse Pola s'ka avokat i që. As shkatë, as pa shkatë, se nuk ka mundësi financiare. Edhe pse tash është ngrit pak vedia, unë e vazhdimisht i përdori mjetet e informimit edhe gratë, si të vinë, qoftë gratë, qoftë burë, qfar do lemije i thëmë, nuk i nevoj me marë avokat, se është kostë e shtrajt avokati, e ki agencioni për ndimi juridike falas, ata i të rajtërojnë me radhë, shkën u da avokat, vë është një farë pagese simbolike, po qka kur... Po kështo, në gjdo diskutim që po bëhet, po parashtru një loj pytin dhe i me, është një dhja përgjigje. Gjdo diskutim që po bëhet. Po, kështo, në rastit, kur thashtë gjykata heton, kur thua gjykata heton, gjykata i merë parasysh interesat e palën procedurë. Nësë është e nevojshme që palat të përfacohet mirë profesionalin nga një avokat, sigurisht mund të ozoj palën të këndime juridike falas.